Rim te kjo, pa u marrë për personin, po duke folur në fillim, çfarë ndodhi që ju denoncuat? Çfarë ndodhi? Më thënë, ju jeni kolonjar. Unë jam nga i fshati aty ku fillon kjo vepër dhe në momentin që pash projektin dhe lexova projektin, pash që asgjë që shkruaj aty nuk përputhej me terrenin. Se ju po prisni të vinte rruga në fshat? Jo, nuk po prisim të shkonte rruga në fshat, sepse projekti ishte miratuar në 2010 në gjurmën së parë dhe ne e dinim ku ishte gjurma e miratuar. Nuk larg fshatit ishte, nuk isha afër, por jo kaq larg sa të shkoja në parë. Ma tregoni dot ju për çfarë bëhet fjalë eksaktësisht, cila është rruga, si u bë? Me ngjyrë të kuqe është loti i dytë, pjesa e parë që mbi të cilën është bërë dhe kallëzimi, kur ballafaqon projektin në letër me terren. Qafzes, Qafqar. Qafaqari deri në Qafzes. Kur i ballafaqon terrenin me çfarë është shkruar në letër, janë tjetër për tjetër. Thot Pjersin ne do ta zvogëlojmë, ndërkohë e rrisin, thon rruga kalon në aksin perëndimor të zonës, ndërkohë që ajo është në aksin verior. Domthonjë ka shumë element teknik që nuk përputhen dhe të jep arsyen që kemi të bëjmë me një projekt fiktiv, që projektuesi nuk e njeh terrenin, nuk e njeh zonën, po nga zyra. Kish ka bërë një projekt. Ka bërë një projekt me terma të marrë nga interneti, se në atë kohë isha çat. Se tani shkollaj. Tani është ishte një tender fiktiv i cili e përkeqësonte situatën e zonës dhe unë e kam parë në 3 aspekte. Aspekti i parë është aspekti teknik që e kolaudoi në natyrë, ra rruga, ra ura. Pse ra rruga dhe ura aty? Për shkak të ujrave nëntoksor që ka ajo zonë, është zonë e paqëndrueshme, ka ujra nëntoksor dhe ujra nëntoksor. Një sekond se bëhen faktor për jo, dua të kuptoj, ju flisni për të kuqen apo për Bojqellën? Domethënë, ata bën të kuqen. Ata bën të kuqen, ndërkohë Bojqellja ka qenë gjurma e vjetër. Dhe aty duhej të bëhej rruga. Aty ishte projektuar dhe e reja, por duke eliminuar kthesat dhe duke sjell një në harmoni edhe me natyrën, por në harmoni edhe me fshatrat që janë. Cila era kur binte rruga? Se kjo rrugë s'bëhej kur, unë mbaj mend doja të shkoja. Ra fundi i segmentit kuq, fundi i segmentit me ngjyrë të kuqe. Në Qafqar. Po, poshtë në fund, afër Qafzesi, ra segmenti, sepse çfarë ndodh, ujrat nëntoksor që vijnë nga Qafaqari, të gjitha zbresin poshtë dhe në kohë mbas dimrit, mbas borës, kur ujrat nëntoksor janë të shumë, ngjesh atë dheun e rëndojnë. Pesha e dheut bëhet shumë e rëndë për shkak të ujrave. Njerëzit që e bën këtë, nuk e dinin fare si funksiononte aty, se si kishte bërë planet në natyrë, domethënë nuk e kanë bërë projektin duke shkuar në dorë? Unë jam i sigurt projekti duket, sepse është zezë mbi dëbar që projekti është fiktiv dhe është bërë pa e njoftur mirë fare terrenin. Kjo përsa i përket pjesës teknike. Përsa i përket pjesës tjetër, sepse një rrugë kur bëhet nuk shikohet vetëm distanca sa më shpejt nga Korça në Ersek, po ajo duhet të plotësojë edhe elemente të tjerë, sidomos rrugë në zona kufitare. Se kemi të bëjmë me një zonë kufitare. Që rrugët në zona kufitare duhet të shkojnë brenda afër qendrave të banuara, që ata njerëz mos largohen, sepse jeta në zona kufitare është shumë e vështirë. Ka qenë historikisht dhe kjo ka terma të tjerë dhe ti e di mirë këtë sepse ti i përket një zone të tillë dhe ti e larguar. Unë i përkas një zonë të tillë, po unë jam dhe projektues rrugësh në fushën time profesionale. Dhe aty duhet ti një rrugë, se është rrugë interurbane, nuk është autostradë, është rrugë interurbane dhe nga jemi që ka, interurbane duhet shkojë afër zonave të banuara. Në aspekt teknik e thamë që ishte problem për shkak të fiktivitetit projektit. Në aspektin gjeopolitik është që ti bësh shkak për t'i shpopulluar atë zona, gjitha të fshatra, dhe nesër mbas 50-100 vjetësh kufitari jotë që është Greqia do ta populloj. Jo, ai thotë jo, këto janë territoret tona. Po pra, do ta populloj me vetë, Otoshimi thotë ai. Ai do ta populloj me shqiptarë, po prap pretendon për territorin, nuk pretendon për banorët, sepse çfarë ndodh? Mbrapa malit Gramos është një fshat që quhet Gramos. Që është në kufite e Shqipërisë origjinale, por sot jashtë kufive shqiptar. Dhe në momentin që ai ka fshatin Gramos, do pretendoj edhe Gramosin, do pretendoj edhe Kozelin e gjithë me radhë. Plus pjesa tjetër më e rëndësishme është që këto janë fshatrat e pllajës Gramosit që në luftën italo-greke ose çdo luftë që greku ka bërë me Shqipërinë, të gjithë e kanë hequr në kurisë të gjithë peshën e luftës. Të gjithë janë shpërngulur në drejtim Skraparit dhe pastaj janë rikthyer në vendet e tyre. Stërgjyshja ime sot, unë nuk po e gjej dot eshat në një fshat të Skraparit, për shkak të këtij fenomeni. Përveç se ti bën një rrugë të rrezikshme,
një rrugë që largohet nga zonat e banuara, ti prish edhe historinë. Se kjo ka qenë gjurma e rrugës e Gnantja, që lidhej me rrugën e Gnantja, ku lidhej qyteti Korçës me Janinën. Ju kam dërguar, domethënë kjo është Shqipëria, territori i Shqipërisë madhe ose origjinale si quhen, që ja kush Janina që është brenda territorit shqiptar, dhe nëpërmjet këtij segmenti që ti e ndryshove, lidhej Korça me Janinën. Kemi edhe një art tjetër që është e vitit 1918. Pra ata që kanë bërë ndryshimin se kanë bërë vetëm me para, për para më saktë, por edhe për arsye të tjera, përsëri për para. Kjo ngelet në fazën e ndryshimit. Kjo është harta e vitit 1918, ku qyteti Korçës, fshati Elmës që gjendet në këtë hartë, dhe Janina ku është gjithë kjo është harta e rrugëve të atij viti 1918, që lidhe me qytetin e Korçës. Ti e prish edhe historinë. Ktu ke prishur dhe historinë. Një edhën tjetër që nuk e din, e din vetëm banorët e kolonjës, është që në pjesën e qafsqarit kanë qenë sa bunkerë të mëdhenj ndërtuar nga italiani, po bunkerë shumë të mëdhenj nga bunkerët që ndërtojnë veri, dhe në kohën që iku ushtria italiane u gjet një parakrau një ushtari, sepse italianët i prangosin ushtarët për të mos dezertuar. Dhe në momentin që kanë ikur nga territori, kanë harruar ditë ushtarë dhe është gjendur një parakra i ngrënë nga kafshët e... Ti ke prishur gjithë historinë me ndryshimin e një aksi të rrugës. Pastaj çështja është pse u ndryshua aksi i rrugës, se duhet të ketë një arsye që në analizën time është një projekt i miratuar në vitin 2010, i projektuar nga ARSH, i financuar nga taksapaguesët shqiptar, do një arsye shumë të madh që ti ta ndryshosh. Kush ishte arsyeja? Arsyeja vetëm ishte ndryshuar gjurmën për të pesëfishuar vlerën e projektit. Sepse nuk janë bindë se shkresa që ka sjellë drejtori ARSH-s, ku thot ne po e ndryshojmë rrugën sepse ka shumë ura, ka gërmime dhe mbushje shumë, po ndërkohë vlera nga 1 milion euro kilometri shkon në 5 milion. Ti e ndryshon që të ulësh vlerën e projektit. Po jo, ne po eliminojmë urat dhe në fund fare po pesëfishojmë vlerën e projektit. E vetmja mënyrë për të pesëfishuar vlerën e projektit është të bëjmë një rrugë tërësisht të re, e cila në qafën e Qarit në segment të Kuq është vërtet teren i vështirë, po nga i gjithë segmenti me ngjyrë të verdhë është një teren kodrinor i lehtë që ishte pa justifikueshme të bësh një rrugë paralele me gjurmën e vjetër. Se janë të dyja po të shikosh me sy të lirë, përveç se kthesave të vogla mund të eliminoje dhe e linje ke gjurmën e vjetër, e para nuk do shkatërroje tokat e ndara me ligjin 7051, i shkatërroi ligjin 7051 që i ndau ripa, i futet edhe ti një të ndarë tjetër dhe i shkatron se ata si do vend punojnë. 500 metra do punojnë me traktor nga një ramë, 500 metra. E shkatron një në këtë pjesë, plus që bën një rrugë tjetër paralele të pa justifikueshme. Se nuk justifikohet, është. Dhe elementi tjetër, ne në gjuhën teknike e përdorim. Sot për të hyrë në shtëpi, hyrë nga dera kryesore në korridor, pastaj ndahesh në sallonës. E kundërta ka ndodhur. Nëse projekti i parë kishte parashikuar kështu, tani ti hyn në unazën e qytetit të Ersekës dhe pastaj do shkosh për të shkuar në hyrje të qytetit të Ersekës. Rrugën nuk e kanë çuar në hyrje të qytetit. Po, e kam parasysh tani do futesh në Ersek? Do futesh në unazë një herë dhe pastaj do kthehesh majtas për të futur në hyrje. Ku ti thua unazën e Ersek Rehovës, rrugës së Rehovës? Jo, unaza e vogël e qytetit, ajo me ngjyrë blu që duket në fund fare. Futesh. Ti syn në hyrje, ti do hysh në mes të qytetit, pastaj do shkosh në agjencia. Ka agjencia do kthesh majtas për të shkuar atje. Domethënë do hysh nga banja për të shkuar në sallon. Se unë i njoh nga që dua fort do hysh nga banja për të shkuar në sallon. Kjo është zgjidhja në terma teknike. Dhe mezi po e prisja këtë rrugë, që është e vërteta, sepse mendoja që rruga do jap mundësi atij vendi ta njohin të gjithë çfarë mrekullia. Të gjithë me zore kemi pritur këtë rrugë, nuk kemi kundra rrugëve. Nuk normalisht unë jam inxhinier, projektor rrugësh dhe nuk jam kundra rrugëve, po një rrugë që sjell pasoja të mëdha dhe pasojat tu nuk janë për 5 vjet. Kjo rrugë do 100 vjet të ndryshoj prapë. Nuk ndryshon më. U bë tani. Kjo u bë. Tani të mendojmë. Atëherë rruga u bë. Ju pse e bët këtë? Se rruga mbaroi, u bë fakt tani. Po, ja ta sqaroj këtë pjesë. Unë këtë e kam bërë në kohën që sa po kishte filluar se s'kishte filluar rruga. Kuptoj. Me gjithmonë, jo me pretendimin për të futur njerëz zburt, se nuk është ky qëllimi im, por ishte pretendimi për të frenuar këtë maskarat që po ndodh. Shkuat në fillim, takuat njerëz dhe i thatë që është diçka që... E kam telefonuar paraprakisht kryetarin e bashkisë, ku i kam kërkuar të triqej nga
të studioj Kryetarin aktual. Kryetarit aktual. Po, Të studioj një herë, të pyesin inxhinierët e zonës. Më ka sfiduar duke më thënë nëse ti mendon që është e parregullt, drejtohu Spakut. Ta ka kërkuar vetë. Më ka sfiduar vetë. Nuk e kishte më ka sfiduar. Po ju megjithatë nuk e keni denoncuar atë, nuk keni folur për Nuk e kam denoncuar se nuk kam besuar që një kryetar bashkie, një bashkie si Kolonja, Tropoja, Tepelena, mund të jetë në gjendje të ketë kapacitete dhe burime njerëzore për të bërë një projekt rruge. Kështu që mendua që ai s'ka lidhje me rrugën. Që ai s'ka lidhje me rrugën. Po atëherë kur dolën tani përgjimet e tij që ai është pas lidhje me rrugën. Përse ai s'ka lidhje me rrugën? Ai e ka marrë projektin nga jashtë, nga një projektues, e ka futur në Këshillin Bashkiak, e ka miratuar në Këshillin Bashkiak dhe e ka nxjerr, e ka drejtuar RSH sikur është ai artuesi dhe projektuesi i rrugës. Por betimet nxorën që projekti është bërë nga një kompani private dhe në disa shkresa më kanë thënë që ka qenë dhurat nga kompania private, se doli në modë në ato kohë që bëshin projekte dhurat për të marrë zbatimin. Dhe në këtë rast, domethënë, pra erioni i saj është pa lidhje me situatën. Sipas meje është pa lidhje. Hetimet kanë nxjerrë që ai është futur vetë, ka pasur dëshirë të madhe për të bërë pjesë e diskutimeve. Një person që për mua është shumë i rëndësishëm është investitori i rrugës, që është drejtori i RSH-s. Drejtori i RSH-s, po. Drejtori i RSH-s është investitori i rrugës i cili investon, jo çdo projekt që shkon në RSH financohet. Zoti Verdha. Zoti Verdha. Edhe këtë e kam takuar paraprakisht, para se të bëj shkresat, i kam kërkuar. Ju i njihni që i takonit apo si afrohet? Ju dal borxhit moralisht. Ju dal borxhit dhe duke qenë se dhe Ergyz Verdha ka qenë dhe djali i profesorit të Fakultetit të Ndërtimit, ja kam kërkuar dhe i kam thënë mos të turpro babain se kjo është një turp i madh që do të dalë në të ardhmen dhe turp do jetë. Aty kuptova që ishte një fuqi tjetër mbi Verdhën që e kishte detyruar për të, sepse tha ajo rrugë do bëhet. Pavarësisht se unë i kërkova të anullonte tenderin, se tenderi ishte parasaktuar. Unë i shkova në Ergyz Verdhës me emrin e kompanisë e cila do fitonte tenderin mbas një jave. A ju i tha do fitoj ky, ndërkohë që mos bëj tender, pra ai vazhdoi bëri tenderin. Të njëjtën gjë ja bëra dhe autoritetit të programit publik, e cila më ktheu një përgjigje, më tha, ligji nuk na detyron ta ndalojmë, por mbasi të bëhet tenderi, ju mund të kërkoni një hetim nga ana jon. E kërkova dhe ka dalë një vendim, nuk e keni ju aty, ka dalë një vendim në vitin 2021 ku janë dënuar 6 punonjës së RSH-s për rreth 30 shkelje në lidhje me këtë projekt. Kjo domethënë i kam takuar moralisht për t'u dalë. Po, zonjë Balluku, pse keni çuar në shpak kjo? Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë. Tani ministri dhe drejtori i RSH-s është financuesi i çdo vepre. Sado që të vi dhurat nga një kompani, sado që të vi nga një bashki, ti minimumi do bësh minimumin për të kontrolluar nëse ky projekt është i qëndrueshëm në terren apo jo. Se mund jetë një projekt që nesër mund të sjellë pasoja të mëdha, siç ndodhi, dhe siç mendoj që do ndodhi prapë, sepse ajo është një rrugë e paqëndrueshme. A pse ju nuk besoni kjo rrugë? Ajo rrugë do shëmbet. Jo, ajo rrugë për shkak të mënyrës se si është projektuar, ajo mund të ketë probleme të ardhmen. Dhe një nga problemet është në dimër, në çdo dimër që nga momenti që shap rruga, ajo rrugë është mbyllur sa herë bie borë. Se një rrugë që nuk e kap dielli, nuk shkrihet bora, dhe po të shkriu bora, ajo mbyllet. Të gjithë pak më tutje do shkrinte bora, pak më tutje do shkrinte, se tani ka sa afër është, pak më tutje binte dielli? Po ja, pra binte dielli, sepse ajo vjen, domethënë ulet dhe ngrihet prapë dhe krijohet një formë grope aty që nuk shkrin bora dhe ajo bëhet e rrezikshme. Çdo rrugë, asnjë metër katror nuk duhet të rri pa u kapur nga dielli.